shkun të 19 marë, kam duket. Ka shen një mbrami, që i kite për zemër, të bën një shetite në për liqej, dita, jeta, java, mui, është edhe me bukë. Fantazi, super, super. Artist 100%, me plet kuptimin e fjallës. Shpenzimi më i madhë që i ke për vetës, Afrim? Për vetën time, nuk kom kursy, asnjëherë kom bërë shumë shpenzime. Ka tulifare, mirë, por nuk jam asnjëherë pishman si stot popullet, sepse për vetën e vetë njeriu nuk duhet me kursy asnjëherë. Shqyr që i kemi edhe normal që duhet me shpenzu. Okej. Bakshishi më i madh që e ke marrë njëzën tonë? Në rrafshin profesional ka pas shumë momente, dhe më thonë, kemi marrë, dikun në vitet 96, apo 97, në atë kohë, para luftës. Më i madh që ka qenë, ka qenë para luftës, pas luftës nuk ka ndodhë, dikun të 19.000 marrë kam duket. Ka qenë një mbrami, ka qenë një lindje një djalit, mas 8 vajzave më zgabosha dhe ka qenë eufori. Në cilin ven ka qenë? Në Prishtin. Në Prishtin. Edhe ka qenë jashtë zakonshme, në atë ko, po kemi qenë, do më thonë, 5, 7, 9, dikun 11 vetë. Okay. Që kemi performu edhe ka qenë një natë, po nuk është ashtu për detë se së këshëm pas qa me bu në parë. E pas luftës? Pas luftës jo, nuk ka pas nëj moment që mund është me vequ, nuk është që s'kemi marë, po nuk krasohet më ato të para luftës. Cilat vene zakonisht i për ma shumë bakshishet? Gjendë atinësi është ka... Në Europë, në Amerikë. Në Europë, në Amerikë, pas taj në rrite sociale për shumë dhe në televizionë, kur shikohen ato, e jepe një ndjesi që më të vërtet është një parë shumë më madhe. Ka një dolarë, se jemi në shumë një dolarë, edhe tash që se një njeri i gjumë për shumë njëmi dolarë, imaginën ajo njëmi letra. Edhe ato dohën që është bukur, që ajo është respekt, sepse ajo është traditë e tëmëve, edhe në Shqipëri për shumë, gjumë të në ato lek, ose edhe në shtetën Kojshi që kemë në Macedoninë e Veriut, është një pare cila nuk kanë dhe një vlerë, po në total dohën shumë. Po nuk është kesh, po jo nuk rasohet më ato të para luftës. Okej. Atë kërkojnë shumë borgja, Afrim, edhe borgji më i madh që e ke dhënë deri tash? Ka shumë, mesin e shokve, që kemi dhënë, kemi marë, po unë mendoj që jeta pa marë edhe pa dhënë nuk është interesante. Kështë që shëqyrë që janë edhe me i dhënë, po edhe shëqyrë që i kanë edhe me i marë. Dora për dorë. Dora për dorë, po. Po, edhe një tjaqë. Po, për familjen, Afrim, sa po ki kohë me u marë? Edhe për vetën tone, po edhe për familjen. Familje tjetër edhe familje imi është shumë e shajtë. Unë jam jashtë zakonisht i përkushtuar për familje. I kam dy prendë, që si ndroj me asgjën në botë. I kam nusën time edhe 4 fëmijët e mi, edhe normal edhe rrethin tjetër.